Filmimet e Zërit të Amerikës me dron tregojnë për masat e shkatrimit nga tërmeti në Turqi dhe Siri. Ekipet e emergjencave vazhdojnë ndërkaq kërkimet. Zëri i Amerikës filmoi momentet ndërsa ekipet shpëtuan të enjtë një djalë 11 vjeçar dhe 3 persona të tjerë në qytetin Hatay, pranë kufirit sirian. Shtetet e Bashkuara po shtojnë operacionet e ndihmave. USAID-i ka premtuar mbi 85 milionë dollarë ndihma pasi sekretari i shtetit Anthony Blinken foli me homologun e tij turk për t'u informuar për nevojat e vendit. I will leave it to the foreign minister and Do t'ja lë ministrit e jashtëm dhe alatëve tanë turq që të flasin për nevojat e tyre, por ministri i jashtëm i ofroi disa hollësi sekretarit Blinken. Do të bëjmë gjithçka që mundemi për të plotësuar nevojat që pala turke na ka paraqitur, tha zoti Price. that the Turks have put forward. Ai konfirmoi se ekipet në terren janë në një fazë akute të operacioneve të kërkim shpëtimit. Shtetet e Bashkuara kanë dërguar 2 ekipe të specializuara për operacionet e kërkim shpëtimit në zona urbane, shpjegoi të premte nga Shtëpia e Bardhë koordinatori për komunikimet e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. These teams have nearly 200 personnel combined between them, specialized equipment and Këto ekipe kanë rreth 200 anëtar me pajisje të specializuara dhe qenë kërkimi. Ata kanë arritur të zgjerojnë gamën operacionale me mbështetjen e helikopterëve Black Hawk të ushtrisë amerikane, tha zoti Kirby. military Black Hawk helicopters. Ai konfirmoi se Pentagoni po afron pranë Turqisë një aeroplan mbajtëse që gjendej e dislokuar në detin Mesdhe për të ndihmuar sipas nevojave të Ankaras. We're working in lockstep with our Turkish counterparts here. Po punojmë nga afër me homologët turq për të siguruar që po japim çfarë ju nevojitet në përmasa dhe me shpejtësinë që ju duhet. Nuk duam të mbingarkojmë sistemin e tyre me materiale të panevojshme dhe kapacitete të panevojshme, tha zoti Kirby. Or unneeded capabilities. Të premten një autokolon ndihmash OKB-s kaloi nga Turqia në Siri, duke sjellë kështu dërgesat e dyta me ndihmë në territorin e mbajtur nga rebelët. Shtetet e Bashkuara i kanë bërë thirrje qeverisë siriane t'i lejojë OKB-s qasje humanitare tek të mbijetuarit dhe po kërkon garantimin e sigurisë për dërgimin e më shumë ndihmave humanitare nga Turqia drejt Sirisë.